Calhou. Mirë për e s'ka gjallë. A jemi mirë? Mirë për e si ke kalu? A jemi mirë ju? Pa ma hana, pa jafën dhe. Zëtë një mërë, si ke kënë? A jemi mirë ju? Si keni kalu? Po japim me. Unë dhe unë nuk mund të vish apo di çan dorë se kjo është tradita. Kjo është tradita. Ja, ja, është një gjë e vogël, është një vetëm një mendim. Vetëm një mendim. Nga vila fare se është era para kësina. Po është një knaci, është. Me na fal, një tan kushtet tona, një shtëpi. Mu po më dukeni mirë. Faleminderit. Si po kramos. Shumë faleminderit. Më dukeni mirë me të vërtetë. Shumë faleminderit. Dhe kja kryesore. Ju jeni Elidoni, e? Elidoni. Berti? Elidoni. Po. Unë kam marrë me një problemet që keni. Dakor. Dhe duke kanë se jeni si prindemi, me qenë se edhe një një po ju shof si me kanë prindemi. Dhe më kam marrë, jo vetëm me ardh e me ik, po me ardh me një probleme që keni. Shumë falem. Me ju pyt për probleme që keni, se probleme tuja janë edhe problemet e babset në anës teme. Po pa tjetër me të. Pa tjetër. Si shkanë, a si situata si ashtë? A arrini me shku në fund mujt? Orna? A arrini me vështishë? Me sakrifisa, je djali, jam e po flasë me sinceritet. Pa dyshim. Me sakrifisa. Kjo është në pension, unë kam kërë mësuse të vjeqarë, kjo ka shumë pensionin e urtë, unë kam të 190-200. Një ashtu me ata mundësi tona e përbalojmë, nuk e ashtrim dorën kërkuj, nuk i thojmë kërkuj diçka, por situata është tej për e ranohëm, për ne, për qiftin. Ekonomia. Jo vetëm për ju, po ju thamë për shemull edhe për prindemi, se ata kanë pas edhe të probleme shnetësore. Po, e ti që kam të akunë, dhe kam të akunë. Dhe ne kenëm, me 4 operacione ashtu, me 20% ka hinë Italië, falenderit zotit dhe vajzë. Tanë pensioni i shkan për ilaqe. E, shumë të goje. Tanë pensioni i shkan për ilaqe. Shumë të goje, se mirë padin. Dhe pytja është, po për ushqimet që janë rritë me 40%. I përvëllohet. Hoji, orizi, shqeqeri. Te prumë. Tanë. Pa marë të ti. Energi elektrike. Uji. 35.000 lek kam pagu di energi elektrike. Sa du shte. Por kena një këtë stufë, në ezi me dru, edhe prep se prep, energji elektrike është kanë në maksimum. Kjo qeveri është një qeveri që vjell edhe pensionistët. Qëmë të goja. I vjell pensionistët. Qëmë të goja. Që vjell pensionistët i gjashtë. Qënë? I vjell të çmimet e energjisë, të çmimi ujit. Ujit. Të rritja e këtë gjonëve shëqerë. Ushqimeve. Ushqimeve. E shporës ushqimeve. Dhe me thonë ti me të njëjtin pension, edhe ma 2% që në rritut, blenë ma pak gjana, se vetë çmimet e produkteve që shkën me ble, janë rritë shumë ma tepër. Shumë ma tepër, të sa është... Kjo është problemi. Pra në është, si që thotë për dhe ju, e thotë të manë, e banë në kohë fushatash, vetëm për Mihal, syve njerëzve, pensionisave, se vetëm vëmendje për pensionisat nuk ka pasë kur pje të gëri. Asë njëherë, vetëm i ka shty Pa, në mjetes, po thuj se mjetes. Pa, mjetes, minimum. Të thot edhe vetë, unë shëfë edhe prindemi, se minimumin. Tash, kur ju shëfë ju, është si me po prindemi. Nonën e babën. Është si me po nonën e babën, me njëtët problemet që kanë, se janë problemet që kanë tanë pensionistat. Partia Demokratike, pensionistave, një nër pikat kërësore është rritja e pensioneve me dy fishin asoj që rritën çmimet. Në qëse çmimet rritën 4 apo 5%, ne do arrisim 10%. Dhe gjithmonë rritja do të jetë minimalisht 5% në vit. Çdo vit minimalisht 5%. Kjo është vetëm një ndër politikat që do të ndjekun PD-ja për me ardhmë në ndihmë të pensionistëve. Plus për problemin e çmimit të ilaçeve. Do të rregullohet komplet skema e rimbursimit të ilaçeve. Nuk ka më me pagu çmime ilaçesh me çmime stratosferike, vetëm për me bë mi bët qefin, pa me ba me fitu mu dhjam edhe ma tepër ato që bini loqe, nuk ka ma. As shereko i ribursimit nuk shkan atë që nap unë për atë që kërkoj, se përshama e ben 1, 2, 3, 4, atë nuk janë një ribursim, pra në tona do t'i paguj me pension dhe kësho. Kësho i natë pak nashen për atë i loqe që na një pështetit. Jo vetëm me ka tansin e të mashtrum këtë problem. Absolutisht. Sepse në tëna fushet, po t'i kapësh,
Kupten të na e vetëm flet, dhe asë gjënë së mund, në energjezin e ti ku gjënë së shtrale. Për kretë popullësin e nëtë veçanë për ne, s'ka, nuk kanë në nëtë për ne. Gjysa pensionit, ta të betohem, së dhe në gjëva, një qërë ki pensionit ti di se këmë marë më pak, në shkon për ilaçe. Sepse, 1, 2, 3 janë me ribërsim, 1, 2, 3, 4, 6 janë pa ribërsim, ta në do t'i paguj. Ashtë një qeveri që s'ka pas kur vëmenje pjesën e pensionistëve, s'ka pas në vëmenje shumë kategori, s'ka pas vëmenje dhe ka pas një urrejtje për Shkodër, sidomos, se Shkodër se kam shtetë kur, edhe e tregoj qarë. Ashtë të vërtet. Përmytje, dy muj Shkodër në përmytje, zonën e në Shkodër, po ju afrojë edhe në zonën e Shkodër, dhe as ju ba vonë hiqë. Erdi vetëm me bë një show, me bë një disa vaksinime, me dul xhepa, erdi me dul xhepa. Po, shkoj. Po, është vërtet. Si njerëzit s'kan asgjë për xhepa, i kanë xhepa të bosh. Ai tallet me njerëzit. Po. Prandaj ka ardhur koha që duhet më ndryshu. Po, për duhet më ndryshu. Dhe një qeveri që s'ka pas kurrë vëmendje për ju, asnjëherë duhet me ik. Nuk mundet ajo qeveri me pretendu se do ta rregullojnë situatën. Ka 8 vjet që vetëm rën e mashtron. Ka ardhur koha që më ndryshu. Kërë koha, me ikë fjë qeveri. Jam shumë dakord me fjallë që ju i ndëvojnë. Jam shumë dakord. Jam një mashtrim i vërtetë.